94.500 qytetarë janë regjistruar në ditën e parë të regjistrimit të popullsisë, njoftoi nga Enti për Statistika. Ndërsa asnjë anëvisëri nuk ka kërkuar që të regjistrohet nga regjistrues të vaksinuar. Do se ga nema të jetë në informacija dhe ka bilo për do makisva ta pobaral posebni protokoli ili bilo shto drugo. Ono što znam dhe ka si të naši popishuvači se obrzani i strogo i primenuvat merkit e kështë za zaštita na selenija to. Nije morame da vodime smetka za našite građani. Vodim e smetke za sebe, bidiki nije sme luge. Intensitet më të matë të regjistrimit pritet të ketë në orët e pas ditës, thon nga Enti për Statistika. Regjistruesit sot kanë hasur në probleme internetin, mirë po nga Enti siguruan se problemi do të regulohet gjatë ditës. Shto kemi pritur që pas orës punës, dhe me thamë diku, pas orarit punës, diku ka ora 3, gjysmë 4, fillojnë edhe intensitetit pritet të regjistrimit. Duke patur parasysh se është ditë punë, sot edhe regjistrimet pritet të jenë pas orës 3 gjysmë 4. Prandaj ne shpresojmë se prej atëherë do jetë gjithçka në rregull që regjistrimet vijnë mbarë mirë ashtu. Ministri i Punëve të Brendshme Oliver Spasovski tha se do të ketë padi adekuate për qytetarët të cilët nuk pranojnë të regjistrohen. Ne e kako Ministerstvo za vnatëshni raboti, rabotime zajedno so Državni od Zavod za statistika, naši predstavnici imame vo štabot koji što rakovodi so popisot, za site građani koji što ke odbijat da se popišat. Sigurno dhe ka që se primenat merkite i ke ima prijevi. Edhe Kryeministri Zoran Zaev konsideron si sukses të jashtëzakonshëm fillimin e regjistrimit në vend. Ne ka to ani bide ohrabruvanje na site da uspešno go do završime do kraj samiot popis, vo koji što verujem kako podatoci ki bidat seriozen indikator za ušte po uspešni sevkupni politiki na rast i razvoj na našata zemlja. Regjistrimi filloi dje dhe do të zgjasë deri më 30 shtator. Paraprakisht më 1 mars të këtij viti filloi dhe regjistrimi i diasporës, që pashtu do të zgjasë deri në fund të këtij muaji.